Ministri i jashtëm italian ka thënë se shpreson që Rusia së shpejti bashkohet grupit të 8 fuqive botërore, ku Moska nuk bën më pjesë që kur ka aneksuar gatishullin në Ukrainës të Krimes në vitin 2014. Ne nuk mundemi, por do donim të vazhdonim formatin e G8-s me Rusin, duke dhënë fund atmosferës së luftës së ftohtë, ka thënë Angelino Alfano, kanalit të dytë publik Rai 2, më 11 janar. Italia, e cila ka kërkuar heqjen e sanksioneve ndaj Rusisë, shpreson që administrata e ardhshme amerikane në udhëheqjen e Donald Trump të përmirësojë marrëdhëniet me Rusin dhe ta bëjë të mundshme për Moskën që t'i bashkohet grupit të 8 fuqive botërore. Ne jemi në momentin më të keq të marrëdhënieve mes SBA-s dhe Rusisë që kur ka përfunduar lufta e ftohtë, u tha ai gazetarëve. Por Alfano ka shtuar se ai nuk e di nëse afrimi me Rusin do të jetë i mundur para majit, atëherë kur Italia do organizojë samitin e radhës së G7-s në Taormina të Sicilisë. Nëse SBA-t nuk ndryshojnë qëndrim ndaj Rusisë, Alfano thotë se do ishte e parakoshme për Rusin që t'i bashkohet G8-s pa ndonjë dëshmi se është duke respektuar marrëveshjen për paqe të arritur në Minsk të Bielorusisë me Ukrainën.